Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në News Hour. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në vim. Vetë vritet, një nga personat të përfshirë në skandalin me mikrokredit, 45 vjeçari Olsi Ibro është hedhur nga një pallat në kryeqytet. Prokuroria e Tiranës i kishte sekuestruar Ibros të gjitha pasuritë e tij, ndërkohë që bashkëshortja e tij është në arrest shtëpie me akuzat shpërdorim detyre dhe vjedhje. Ibro është personi i dytë që humbi jetën. Vetëm pak javë më parë, një 63 vjeçar u vet helmua në oborrin e SPAK dhe më pas humbi jetën në spital. Olsi Ibro, një nga personat e përfshirë direkt në skandalin me mikrokredit, është vetvrarë mëngjesin e së shtunës. Policia e Tiranës njoftoi se 45 vjeçari Olsi Ibro është hedhur nga një pallat në ndërtim në rrugën Ramazan Shiaku dhe përpasoi ka humbur jetën. Sipas policisë, Ibro ka qëndruar për më shumë se 2 orë në makinën e tij në garazh, ndërsa brenda mjetit janë gjetur edhe disa kapsula me helm që mendohet se mund t'i ketë konsumuar para se të ndërmerrte aktin ekstrem dhe të hidhej nga pallati. Hetuesit kanë dyshime se Ibro ka qenë drejtuesi në hije e një prej shoqërive të përfshira në skandalin me mikrokredit, ku përmes shantazhit dhe presionit, detyroni debitorët të merrnin kredi me interes më të lartë për t'i zhvatur më pas pronat dhe pasuritë. Bëhet fjalë për shoqërin ADCA që rezulton e regjistruar në emër të bashkëshortes së tij, që po hetohet në masën e arrestit shtëpiak. Sipas hetimeve, shoqëritë Mikrokredit Albania dhe Final, në bashkëpunim me shoqërin ADCA dhe disa shoqëri të tjera përmbarimore, nëpërmjet blerjes dhe mbledhjes së kredive të këqija, kanë krijuar së bashku një skemë mashtruese me qëllim zhvatjen e qytetarëve. Këto shoqëri kanë përdorur të dhënat personale të debitorëve, shumica prej të cilëve në vështirësi ekonomike. Prokuroria e Tiranës të premten vetëm një ditë para vetvrasjes së Ibros kishte vënë në sekuestro shoqëritë Mikrokredit Albania dhe ADCA me dyshimin se janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Skema e zhvatjes së qytetarëve u zbulua nga prokuroria në maj të këtij viti, dhe më pas gjykata me kërkesë të prokurorisë lëshoi 9 masa sigurie për personat e përfshirë për akuzën e skemave mashtruese dhe piramidale. Olsi Ibro është viktima e dytë që ka humbur jetën brenda pak ditësh pas skandalit të mikrokredive. 63 vjeçari nga Lezhë, Paltrashaj, ditët e para të Gorikut, piu fotoksin për balldyerve të prokurisë së posaçme, ku kërkonte takim me drejtuesin e kësaj strukture, Altin Dumani, për të hetuar skemën e mikrokredive që si pas ti kishin zhvatur pasurin, Trashaj më pas vdiq në spital. Është arrestuar në Lisbon të Portugalisë Arben Kaçori, ku Nati Ervis Martina i dënuar për vrasin në Itali dhe akuzuar për trafik narkotikësh, a jeton të prej 11 vitesh në një vilë luksoze në Lisbon. Bashk me 52 vjeçarin shqiptaru, arrestua dhe fshinjë ti portugez, i lidhur me mafian marokene, por që vepron kryesisht në Holandë. Arestohet në Portugali Arben Kaçori, ku Nati Ervis Martinajt, i cili rezulton të ishdukur. Mediat portugeze raportojnë sa jeton të prej 11 vitesh në një palat luksoz në Lisbon. I dënuar në Itali me gati 22 vite burg për vrasje, Kaçori kaloi pa u vënë re, duke mos e ndalur as njëherë veprimtarinë e tij kriminale. Në të njëjtën ndërtesë, vetëm një kat më lart jeton të një nga operativët e njohur si mafia marokene, por që vepron kryesisht në Holandë. Së bashku ata drejtuan një rrjet të trafikut ndërkombëtar të drogës, i cili operonte në Portugali dhe Holandë, dhe gjithçka kishin vendosur dhe koordinuar nga ajo ndërtesë. Sipas autoriteteve portugeze, atyre janë sekuestruar sasi të mëdha parash, disa automjete, mallra luksi, sisteme komunikimi dhe pajisje të ndryshme kompjuterike. Kaçori është kunati Ervis Martinat, i njohur ndryshe si mbreti i lojrave të fatit, i zhdukur që prej gushtit të vitit 2022. Kaçori, 52 vjeç, ka një përjardhje me organizatë kriminale. Në maj të vitit 2009, ai u dënua në Itali me 21 vjet e 8 muaj burg për vrasjen e bashkëhadhetarit të tij Fatmir Kala në Firenze, si dhe për armbajtje pa leje. Dënimi u bë i parevokueshëm në tetor të 2010, pasi ankesa e tij u refuzua. Megjithatë, autoritetet italiane nuk arritën kurrë ta lokalizonin Kaçorin në mënyrë që ai të vuante dënimin. Shqiptari ka përfituar falje prej 3 vitesh, por duhet të vuaj 18 vjet e 8 muaj burg për krimin e kryer. Së shpejti Italia duhet të kërkojë ekstradimin e të dënuarit në shtetin portugez. Pas këtij dënimi, 15 pasuritë të Kaçorit ju konfiskuan në dhjetor të vitit të kaluar me vendim të gjykatës shqiptare. Kaçorit ju sekuestruan ndërtesa, apartamente, toka dhe garazhe, të gjitha të vendosura në Tiranë dhe në rrethinat për rreth saj.
I dënuar nga drejtësia italiane me 8 vjet burgim për trafikim të lëndëve narkotike, kapët në Vlorë dhe arrestohet me qëllim ekstradimin 58 vjeçari shpallur në kërkim ndërkombëtar. Nikola Mersini nga Lushnja është vënë në prangë gjatë operacionit policor në lagjen 10 Korriku në Vlorë me qëllim ekstradimin e tij në Itali. 58 vjeçari është dënuar me 8 vjet burg nga autoritete gjyqësore italiane për veprën penale trafikimi lëndëve narkotike. Nikola Mersini i ka mbetur për të kryer 7 vjet e 6 muaj dënim në Itali. Rikthehet me ritme të ngadalta normaliteti në aeroportet ndërkombëtare, media, banka e shërbimeve spitalore, të cilat shkuan në kolaps si pasojë e një defekti të kompanisë globale të mbrojtjes kibernetike, program të cilin po e përditësonte Microsoft. Kreu kompanisë njoftoi se problemi në sistem u zgjidh. Shërbimet në mbar botën po rikuperohen nga dal pas një ndërprerje masive kibernetike, që preku sistemet kompjuterike për orë të tëra. Bizneset, bankat, spitalet dhe linjat ajrore ishin ndër më të goditurat pasi firma e sigurisë kibernetike CrowdStrike lëshoi një përditësim të gabuar të softuerit që preku Microsoft Windows. Ky incident nxori në pa se sa e ndërvarur është bota për shkak të ndërlidhjes teknologjike. Shefi ekzekutiv i CrowdStrike kërkoi falje për ndërprerjen. Ai pranoi se mund të kalonte disa kohë përpara se të gjitha sistemet të riktheheshin dhe të funksiononin, pasi u zgjidhën ndërprerjet. Kompanitë u përballën me volum të lartë aktivitetesh të prapambetura, fluturime të anuluara, takime mjekësore të parealizuara, blerje dhe porosi të papërmbushura. Probleme këto që ndoshta do të duan ditë të tëra për të rregulluar. Shërbimet shëndetësore në Britani, Izrael dhe Gjermani gjithashtu pësuan probleme me disa operacione të anuluara. Në Shtetet e Bashkuara, Agjencia Federale e Aviacionit tase ishin pezulluar të gjitha fluturimet e linjave ajrore United American Airlines, Delta Airlines dhe Allegiant. Transmetimi i disa medjave në Australi gjithashtu ndërpre për disa orë. Kaosi global ka ngjallur shqetësi mbi cënueshmërinë e teknologjive të ndërlidhura në botë dhe shkallën në të cilën një defekt i vetëm i softuerit mund të ketë një ndikim kaq të përhapur. Fluturimet nga aeroporti i Rinasit duket se janë kthyer normalitetit gjatë të shtunës, ndërsa nuk u prek nga kaosi ndërkombëtar i fluturimeve. Në faqen zyrtare të aeroportit vërehet se mbërritjet dhe nisjet kanë qenë në kohë. Kriza e sistemit të Microsoft nuk preku aeroportin e Tiranës, por përsëri pati ndryshime të orarit të fluturimeve të ndikuara nga vonesat në aeroportet e prekura në shtetet e tjera. Fluturimet e programuara nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit janë nisur në orar gjatë së shtunës. Në faqen zyrtare të aeroportit konstatohet se nuk ka vonesa apo status të papërcaktuar për linja të ndryshme. Si mbërritjet dhe nisjet kanë qenë në orarin e përcaktuar më herët, Shqipëria nuk u prek nga kaosi i krijuar në botë për shkak të rënjes së sistemit të Microsoft. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë sqaroi se aeroporti i Tiranës ka një sistem të dyfisht operimi dhe për këtë nuk u prek nga kriza, por kjo nuk përjashtoi mundësinë e vonesave në fluturime, sidomos për ato që vijnë nga shtetet të tjera. Problemi teknologjik i Microsoft shkaktoi ndërprerje të funksionimit të sistemeve kompjuterike në nivel global, duke prekur shërbimin e sistemit të check-init dhe rezervimit në disa aeroporte ndërkombëtare, por nuk preku aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Edhe në shtetet e prekura masivisht nga rënja e sistemit të Microsoft, duket se shërbimet e linjave ajrore gjatë së shtunës kanë filluar që të kthehen në normalitet pas anullimit të mira fluturimeve. Bizneset, bankat, spitalet dhe linjat ajrore, pasi firma e sigurisë kibernetike CrowdStrike lëshoi një përditësim të gabuar të softuerit që preku Microsoft Windows. Nisë dyndja e qytetarëve që vinë nga Kosova për të kaluar pushimet në vendin tonë, kjo konfirmohet nga shifrat e hyrjeve në pikën kufitar në Morinë, ku vetëm në 12 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri me 17.000 persona. Mbi 18.000 shtetas nga Kosova kanë hyrë në territorin shqiptar brenda 12 orëve të fundit. Kjo fundjavë ka shënuar fluksin më të lartë të qytetarëve që kanë hyrë në territorin e Shqipërisë në Morinë për këtë vit. Pjesa më e madhe e këtyre shtetasve pohojnë se po shkojnë në bregdetin shqiptar për të kaluar pushimet. Ne kom kalu gjithmonë në Jug, në Ksamil, Saran. Pushimet do i kalojnë në Golem.
Nga vini? Nga Gjermania, po jetojmë, në Gjermani jetojmë apo nga Kosova, vushtre. Sa dhe që ndronim? 8 ditë. Në Shenzhen. Për pushime, bëse? Po, për pushime. Kishte rrallë, kishte trafik? Am jo, jo që që zdo ti mirë. Shenzhen. Për pushime, bëse? Për pushime, po. Me familje? Po, me familje. Ndërkohë edhe numri autobusëve është i lartë, këtë fundjavë me 82 të tillë të cilët transportojnë pushues nga Kosova drejt pikave turistike të vendit tonë. Po, po, çdo ditë jena në linjë rregull, Shenzhen Velipoj, Dorë, Saran, Samel. Destinacioni juaj? Për së do Shenzhen edhe Velipoj. E herë të tjera? Herë të tjera, Saran, Samel. E kena gjithë Shqipëri. Maksimumi çdo ditë sa bini? 80 vejcët kena. Po herë tjera për shembull? 60, 70, 80, dhe 130, kështu vazhdoj. Ndërkohë edhe numri autobusëve është i lartë, këtë fundjavë me 82 të tillë të cilët transportojnë pushues nga Kosova drejt pikave turistike të vendit tonë. Jave fundit e Korekut ka shtuar hyrjet e turistëve të huaj edhe në pika doganore, si që fthane. Interesant është fakti se nga kjo pikë kufitare për të pushuar në Shqipëri, vinë jo vetëm nga Maqedonia e Veriut, por edhe nga Bullgaria e Turqia. Qytetarët nga Maqedonia e Veriut kanë zgjedhur Shqipërinë për të pushuar gjatë kësaj vere. Shifra tregojnë rritje të lëvizjeve përmes pikës kufitare të qaftanës, ku vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë 4521 qytetar. Vizitorët vinë përveç Maqedonisë së Veriut, edhe nga Bullgaria, Polonia, Turqia, Franca, si dhe vendet të tjera të Evropës. Do shkojmë Durrës. Jemi nga Bullgaria dhe do të shkojmë në Durrës. Është hera e parë që vim në Shqipëri dhe do të rrim rreth 4 ditë. Jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jetoj në Turqi dhe po vi në Shqipëri për pushime. Është hera e parë që vi këtu dhe do të qëndrojmë disa ditë në jug, në Ksamil. Maqedonia. Jemi nga Maqedonia dhe do të shkojmë me pushime në Saran, ku do të qëndrojmë një javë. Gostivari. Sa ditë do të qëndroni, ku do të shkoni? Një 5 ditë. Ksamil. Sipas autoriteteve të pikës kufitare të qaftanës, vetëm gjatë kësaj jave kanë hyrë në Shqipëri më tepër se 30.000 udhëtar. Fluksi pritet të jetë i lartë edhe në vazhdim, ndërsa policitë kufitare të dy vendeve po punojnë me kapacitet të plot për të lehtësuar lëvizjen në kufi të udhëtarve. Ndërkohë shumë turistë të huaj kanë zgjedhur që të mbërrin në vendin tonë nëpërmjet portit të Vlorës, të dhëna zyrtare konfirmojnë se përgjat Korrikut nga ky port kanë hyrë 7806 shtetas të huaj, kryesisht italianë që kanë zgjedhur të pushojnë në jug të vendit. Muaji Korrik ka shënuar rritje të fluksit të pasagjerëve në portin e Vlorës, referuar shifrave krahasuar me një vit më parë. Deri më tani rezultojnë 210 pasagjerë më tepër se e njëjta periudhë e vitit të kaluar, duke shkuar në total 7806 pasagjerë. Shefi i përpunimit të tragedeve Festim Skëndaj konfirmon se rritje gjatë këtij muaji ka edhe numri mjeteve të vogla. Kështu rezulton edhe në mjetet e vogla, në vetura, po ta krahasojmë deri sot kanë hyrë 1887, nërsa vjetë deri në këtë datë, në datën 19, këshin hyrë 1534, pra rreth 300 ca mjetë më tepër. Edhe me mjetët e më datë të biznesit, po themi auto madrave, kemi rritje. Aktualisht, në itinerarin Vlorë Brindizi dhe Anasjeltas operojnë dy tragete, por shtimi i fluksit të turistëve ka bërë që gjatë fundjavës të shtohet edhe një tjetër traget. Dje kanë qenë rreth 900 pasagjerë në mbritje dhe kanë ardhur 3 tragete bile. Një kompani ka prur 2 tragete, kurse kompania tjetër një traget. Ato varet nga prenotimet. Normal, prenotimet janë fundjava në përgjithësi, kështu që nesër plesin një fluks më të madh. Vetëm në 2 ditët e fundit në portin e Vlorës kanë mbërritur rreth 1700 pasagjerë me 2 tragete, ndërsa fluksi pritet që të rritet edhe më tej gjatë ditëve të ardhshme.
Do ndalemi në këto momente në të tjera zhvillime, ku liria e përkohshme e Fredi Belerit përfundon ditën e sotme në orën 16:00. Pas betimit të Parlamentin Europian si eurodeputet, Beleri është rikthyer në Shqipëri. Mëngjesin e kësaj të shtune nga Strasburgu dhe pritet t'i drejtohet nga çasti në çast qelis në burgun e Fierit aty ku do të kalojë ditët e tij deri në muajin tetor të këtij viti. Valbona Davidi sjell më tepër detaje pozicionuar përpara burgut të Fierit. Valbona, të përshëndes, cilat janë detajet që pritet për mbërritjen e Fredi Belerit, vetëm pak çaste nga skadimi i lejes së dhënë nga drejtoria e burgjeve drejt rikthimit të tij në qeli. Po, mbetet vetëm më pak se një orë për të skaduar afati ose leja 5 ditore që ishte dhënë Fredi Belerit nga drejtoria e burgut të Fierit për të bërë betimin si eurodeputet, kështu që të gjithë vëmendja ose le të gjitha mediat janë këtu për të pritur ndoshta një deklaratë të Fredi Belerit tashmë si një eurodeputet i betuar që do të vijë në burg sërish, pra për të vuajtur qëllimin e tij, bëhet fjalë për qëllimin prej 2 ditësh që është konfirmuar nga gjykata e apelit, por që duket se do të përfundojë në fakt në shtator, por ndoshta edhe më herët, sepse pritet për një kërkesë të Fredi Belerit që zgjon gjykata e Fierit për liri me kusht, pra që pjesën tjetër të dënimit ta vuaj në liri, pra ta kryej në liri, me i kushtëzuar, i kushtë e parashikone edhe kodi penal në rastet të tila. Mbetet për të parë nëse do të pranoj gjukata kiri të kërkesë të Fredi Belerit, por ajo që duhet të tani është se nga momentin moment, eurodeputetit tashmë i parlamentit, i përfesuet e kritis në parlamentin europian, pritet të hlyë tu në qelmi në burgun e Fierit, ka telefonuar nga burimet e mija, më thova se ka kryej një telefonat mbrëmjen e djeshme për të konfirmuar autoriteteve të burgut të Fierit se do të ndrijë këtu rreth orës 3:30 minuta. Pra gjithçka është e sigurt, Beleri do të rikthehet në qelinë e burgut të Fierit, edhe pse ka mbritur gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm nga Strasburgu në vendin ton. Pritet që të jetë e njëjta. Pritet që të jetë e njëjta skenë në momentin që ai është larguar 5 ditë më parë, kemi parë makinën e ambasadës greke që e ka akomoduar dhe shoqëruar. Kjo është ajo që komentohet në fakt, por që ende nuk është konfirmuar dhe sqaruar, sepse askush nuk e di tani në këtë moment që flasim se ku ndodhet Fredi Beleri, nëse është duke udhëtuar dhe pritet që të mbrijë direkt nga udhëtimi në qeli, apo ka ndaluar diku me përfaqësues të ambasadës greke dhe përfaqësues të tjerë të politikës greke, sikur se ndodhi në fakt edhe herën e kaluar ku e pritën disa automjete, përfshirë këtu edhe një automjet i ambasadës dhe përfaqësues të ambasadës dhe përfaqësues të partive politike në Greqi, ku e pritën dhe u larguan bashkë me të. Pritet vetëm për të parë, por duket se gjasat janë që do të jetë shoqëruar patjetër edhe nga përfaqësues të politikës greke. Hera e parë që burgu i Fierit do të ketë mbrëmësinë e tij një eurodeputet, sikurse edhe Fredi Beleri është tani më pas betimit në Parlamentin Europian, megjithatë do të kemi të tjera detaje nëse ai do të ketë një deklaratë me kolegen Valbona Davidin ndajmë këtu për të rilidhur sërish edhe në edicionet e tjera në ABC News. Ndërkohë vjojmë të ndjekim të tjera zhvillime ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe komisioneri Sari Ilirian Celibashi ka miratuar sasinë e fletëve të votimit që do të prodhohen për çdo qendër votimi për zgjedhjet për kryetarët e Bashkisë Himar më 4 gusht. Në këtë zgjedhje të pjesëshme do të kenë të drejtën e votës 23.074 zgjedhës sipas listës së përpiluar nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile. Megjithatë numri i fletëve të votimit është 2% më shumë se numri i zgjedhësve dhe do të jenë 36.000 votimi. Zgjedhjet duket se do të përballin vetëm dy kandidatë, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, përkatësisht Vangel Tavo me Petro Gjikurin. Regjistrimi i partive politike do të bëhet më 22 korrik për të vijuar më pas me koalicionet dhe kandidatët. Deklarata e ambasadorit britanik në emisionin Real Story se ishte i kënaqur me vendimin e qeverisë për shpalljen non grata të Sali Berishës kanë shkaktuar sërish përplasje mes Berishës dhe Bashës. Ish kryeministri në arrest shtëpia akuzon Bashën se ka qenë ai spioni i qeverisë britanike me informacione të pavërteta. Ndërsa Basha thotë se përgjigjen Sali Berishës i dha Komisioni i Apelit i Londrës që i la në fuqi masën non grata.
Jemi me të vërtetë kënaqur që Komisioni i Posaçëm i Apelit për Imigracionin mori vendim në mbështetje të pozicionit të qeverisë sonë për këtë çështje. Besoja kuptoni që përparësia e qeverisë sonë është siguria dhe sigurimi i Mbretërisë së Bashkuar dhe qytetarëve në Mbretërinë e Bashkuar dhe ne do të mbrojmë me forcë çdo vendim të marrë në këtë kuadër. Këto deklaratat ambasadorit britanik në largim që përforcojnë qëndrimin e qeverisë britanike për ta shpallur non grata ish-kryeministrin Berisha, kanë sjellë sërish përplasje mes kryetarit dhe ish-kryetarit të Partisë Demokratike. Në daljen e zakonshme të Berishës tek balkoni për të folur me mbështetësit e tij, ai drejtoi gishtin e akuzës tek Lulz Zimbasha për shpifje lidhur me lidhjet e ish-kryeministrit me njerëz të botës së krimit. Alistair King Smith, ambasador i Madristi, ka marrë shpifjen e Lulz Zimbashës dhe ka përcjellë si të vërtetë në qeverinë e tij. Se Berisha ka lidhje me Sulçelën. Lulz Zimbasha nuk vonoi në reagim. Sulmet që i bëri Berisha, Basha thot se janë mashtrime të lodhura të ricikluara për të fshehur një qëllim tjetër. Mashtrimet që riciklohen nga kati 8 nuk janë gjë tjetër veçse dallavelet e radhës për të fshehur pazarin me ramën për mbylljen e listave dhe vendimin e 11 qershorit. Sali Berisha u shpall non grata nga Britania e Madhe korrikun e 2022-shit dhe ky vendim i qeverisë u rikonfirmua në qershor të këtij viti nga Komisioni Special të Apelimeve të Emigracionit, ku vetë Berisha bëri ankimim. Dje ishte përvjetori 32-ti ekzekutimit pafios të magistratit italian Borsellino. Ai ekzekutua së bashku me bodyguardit e tij vetëm 2 pasish kolegu i tij Falcone u hodh në erë në rrugën Kapaçin në Palermo në një sulm të organizuar nga kreu i Kamorrës Totorina. Ilir Metaj ka bërë jehon këtij përvjetori, por përderisa vlerësonte 2 magistratët italian, godiste Altin Dumanin dhe Spak. Ajo që të bën përshtypje të postimi i Metës në Instagram është se komplimentet negative mbi Dumanin i shoqëronte me foto në makinave të hedhura në erë të prokurorëve antimafia italiane, shoqëruar me fjalët "përmbysja është e pashmangshme". Ish presidenti Ilir Meta ka sjell të premten një ngjarje që nuk ka lidhje me Shqipërinë, por mund të ketë lidhje me të. Vrasjen e 2 magistratëve në Itali, 32 vite më parë, të cilët kishin ngritur një strukturë hetimi për krimin e organizuar në shtetin fshinj. Paolo Borsellino, ashtu si 2 muaj para ti, miku i ti prokurori Giovanni Falcone, u vra më 19 korrik të 92-shit. Bën përshtypje që këtë sken Meta e shpërnda në rrjetet e ti sociale, shoqëruar me një mesazh që shkon për prokurorët e gjyqtarët shqiptar. Në funeralin e Falcones, ai u drejtua prokurorëve më të rinj. Unë i kam dhënë fjalën Falcones e do t'i shkoj deri në fund. Ju jeni me fat se nuk ja keni dhënë fjalën askujt, por duhet ta dini se çdo njeri është i vdekshëm në këtë botë. I pavdekshëm është vetëm ai, ideja të cilit vazhdon të ecë me këmbët e të tjerëve, edhe kur ai nuk jeton më. Ndaj Falcone është i pavdekshëm, se nga sot ideja e tij do të ecë në këmbët e mia. Këto fjalë të gjyqtarit Ilir Meta i cilson si fjalë patrioti, e që këta i mungojnë Shqipërisë. Fjalë burri, patrioti, prokurori dhe siciliani. Shqipërisë sot i mungojnë prokurorë të tillë, ndaj jemi një shtet që nuk kemi mafian ton, por ku mafia ka shtetin e vet. Përmbysje pashmangshme. Por fjalët e përmbysjes së Spak, Meta i shoqëron edhe me fotot e makinës së hedhur në erë të Borsellinos, duke ngatruar pak mesazhin e përmbysjes. Ndoshta edhe padashje pasi në deklaratat e tij, Ilir Meta nuk shquhet për fjalë fine, por foto sigurisht jep mesazhin se Altin Dumani do të ketë fatin e Borsellinos. Ish drejtori i IT-s në policinë e shtetit Ervin Muça në dëshminë e tij në Komisionin Hetimor të TIMS ka deklaruar se sulmi kibernetik ndaj sistemeve shqiptare ka ndodhur që në vitin 2021, por se ai është fshehur nga ish drejtuesit e policisë dhe ministrisë. Informacionin e dhënë me dyer të mbyllura e ka zbuluar për para medjave kreu i Komisionit Hetimor parlamentar Ervin Saljani. Sulmi kibernetik i 2022-shit nuk ka qenë i pari që ndodhi në Shqipëri. Të premte në Komisionin Hetimor të TIM, Ervin Saljani lexoi para medjave dëshminë dhënë me dyer të mbyllura nga ish drejtori i IT-s në Policinë e Shtetit Ervin Muça, i cili thot se ka ndodhur një sulm ndaj sistemeve shqiptare në 2021-shin. Të gjitha të dhënat gjenden nga viti 2022 online, shiten dhe blien të dhënat e sistemit TIMS. Dhe akuzon
Prit më prit, pa lerni këto, dhe akuzon të thot. Mos mbani ISO, ISO të majnë për ti tuaj. Ta mbaroj, unë mos u shqetësoni nga këto. Ja po ja u them. Si pas standardave ndërkombëtare, thot zotria, kam pas një ekip të brëndshëm në drejtorinë e teknologjisë informacionit që nuk ishte jaftë të kryen dhe proceset puna. Janë pikrisht zonja NC, zoti AM, zoti BV dhe sektori krimit kibernetik. Dhe vazhdon të thot, për qëllime okulte, me veprime dhe mosveprime të tyre, kam fshehur sulmin kibernetik të ndodhur në vitin 2021. Pra në vitin 2021, që policia e shtetit, Ministri e Brëndshme në ka garantuar që nuk ka ndryrje, drejtori i departamentit po të thot që ka ndryrje dhe të dhënat e sistemit tim që janë online. Si pas dëshmisë së muqës, i cili është në arrest shtëpije, në dyshim për vjedhjet e të dhënave të sistemit TIMS, dhe i pezulluar aktualisht nga detyra e drejtorit, thotë që mosveprimi i organeve kompetente çoi në pasojat që ndodhën në sulmin e korrikut të 2022-shit. Ky mosveprim solli si pasojë fshirjen e çdo sistemi dhe fshirjen e çdo backupi që ka ndodhur në sulmin e shtatorit vitit 2022, duke çuar në rrëzimin me javë të tëra të gjithë sistemeve. Këtë që po ju themi pra, i keni rrëzu sistemit se keni dash të modifikoni për njerës. Demokratët në këtë komision kërkuan shtyrjen e afatit për hetime të mëtejshme për sistemin TIMS, duke thirrur dhe personat të tjerë të dëshmojnë, por kjo u rrëzua nga Partia Socialiste. Ka ndërruar jetë në burgun e Fushkrujës Andrea Brega si arrestuar në lidhje me atentatin në zonën e Don Boskos në kryeqytet. Sipas drejtorisë së burgjeve, Brega si ka ndërruar jetë si pasojë e një ataku kardiak. Ai mbaj në paraburgim prej 9 ditësh pasi u arrestua në 11 korrik dhe pasi qëlloj marën vjetorin e kaluar në drejtim të një personi që fatmirësisht i shpëtoj plumbave të ti. Të shkojmë në këto momente në një shkëputje të shkurtër, i kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne. Nuk kam akuzuar asnjëherë përveç medjave për atë çështje, e gjësha i gjykuar 2 herë në Greqi dhe 3 në Shqipëri dhe kam dalë pa fash. Zoti Petro me që jemi këtu, herë e parë që dili para medjave. Latë Amerikën për të kandiduar për kreun e bashkisë i madhë. Do të them 2 gjëra me që erdha këtu për të sugjeruar Fredi. Do të them që unë jam quen Petro Gjihuria, erdha nga Amerika, u përgjigj thirrjes së kryeministrit që thotë të kthehen emigrantët, të ndihmojnë vendin e tyre, u ktheva dhe unë të ndihmoj Himarën. Tani, përpjekjet e Fredi Belerit për demokraci dhe për shtet të lirë duhet të jetë si një frymëzim për të gjithë ne. Mbështetja e Fredi Belerit, që mbështet kandidatësinë time, është më nderon edhe është një nder shumë i lartë për mua. Tani në katë, Himara ka një eurodeputet, Fredi Belerin, dhe në 4 gusht do ketë deputetarin e saj të bashkisë. Keni filluar fushatën? Faleminderit shumë. Kjo... Pa ditë në angelëm, po kemi filluar. E keni filluar këtu në fakt në burgun e Fierit, mos është si e shikoni këtë? Jo, e kam filluar në gjithë fshatrat, do t'i bëre të gjitha fshatrat, pak kohë në angelët, do t'i kalojnë. Faleminderit shumë. Zotë Gjure, jeni të sigur në fitore të uaj? Jam i sigur se jam një birë himariot, lindur në Himar, dhe e shikoj dëshirën e njerëzve që më përkrahin ditë për ditë. Faleminderit shumë. Ditët në vejim do kemi më shumë për të thënë. Faleminderit shumë. Shit, po që? Ne mazi, edhe që ligo, se bon, mi shëtë të kinë, ma po. Mi shëtë të kësi? Ne. O për së në edhe i kanë me edhe si, dhe tha kanë kërishit të sugestiu në Silvias, që i tha si me të sugestiu në parëshjesto, se vome në kjojësini, edhe në të shpiti mu, edhe në gjojë mu, edhe në skepsi mu, αν δεν δικαιωθώ από τα αλβανικά δικαστήρια ασφαλώς και το προσφύγιο στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, αυτή είναι μια μάχη που πλησιάζει προς το τέλος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενο που σήμερα ήρθε εδώ να με συνοδεύσει ο καινούριο υποψήφιο Δήμαρχο, που μάλιστα καινούριο Δήμαρχο για την Ελλάδα μετά τι 4 Αυγούστου του 25 τη Γερμανία. Ένα άνθρωπο που εισέρχεται από μια οικογένεια με παραδόσει και με αγώνε για τον τόπο κάτοικο τη Σαμάρα. Είναι ένας άνθρωπος που φέρει την εμπειρία του από την Αμερική.
Mirë, është rikthyer në burgun e Fierit Fredi Beleri, është shoqëruar nga Petro Gjikuria, kandidati i koalicionit opozitar përsa i përket zgjedhjeve të pjesshme në bashkinë e Himarës mbajtura në 4 gusht dhe pikërisht këy fundit ka thënë se ndjehet krenar dhe është një privilegj shumë i madh që Fredi Beleri do të mund ta mbështesë atë. Ka filluar fushata, ka thënë ai ndër të tjera në të gjithë fshatrat dhe jo vetëm në Himar dhe tani më Himara ka një eurodeputet do të ketë edhe një kryetar bashkia. Mirë, shkojmë edhe një herë në një shkoptje të shkurtër. Rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne. Do ndjekim bashkërisht në këto momente pamjet kur Fredi Beleri futet në burgun e Fierit, aty ku në fakt do të kalojë edhe disa muaj të tjerë, pasi ka përfunduar leja 5 ditore, ai është rikthyer në burgun e Fierit për të shkuar në qelinë e tij si eurodeputet i Parlamentit Evropian. Këto janë pamjet e siguruara nga grupi joni i xhirimit në burgun e Fierit, të stacionuar aty pak minuta përpara se të skadonte edhe orari zyrtar, orës 16:00 për të rikthyer në burgun e Fierit, sipas edhe kolegës Davidi ka pasur një komunikim mbrëmjen e ndjeshme edhe me drejtuesit e burgut të Fierit ku ka konfirmuar faktin se ai do të rikthehej. Shohim pra në plan edhe procedurat e fundit përpara rikthimit të tij për të kaluar kështu edhe disa muaj të mbetur nga fakti i burgut prej 2 vitesh që ai ka mundur të kryej pra dhe që përfundon në tetor të këtij viti. Sigurisht që ne kemi mundur të ndjekim gjatë edicionit News Hour edhe deklaratën e tij përpara burgut të Fierit dhe faktin që ishte i shoqëruar nga kandidati i koalicionit opozitar Gjikuria, kandidati që në fakt në zgjedhjet e pjesshme të 4 gushtit në bashkinë Himar konkuron përballë kandidatit socialist Vangel Tavo. Ai ka deklaruar ndër të tjera, ka pasur një deklaratë të shkurtër dhe nga zoti Gjikuria, ku ka thënë se ndjehet krenar dhe i privilegjuar që mbështetet nga Fredi Beleri dhe se Himara tani më ka një eurodeputet dhe do të ketë edhe një kryetar bashkie përsa i përket zgjedhjeve të Himarës, ku ka deklaruar dhe faktin se ka nisur tani më fushata, jo vetëm në Himar, por edhe në njësitë të tjera administrative. Këtu janë pamjet pra të mbërritjes së Fredi Beleri, të shoqëruar ashtu sikurse edhe 5 ditë më parë la burgun e Fierit me një sër personash, përsa i përket largimit të tij ka qenë korrekt, ka përfunduar pra skadimi i lejes së dhënë nga drejtoria e burgjeve, i është rikthyer mëngjesin e sotëm direkt nga Strasburgu, ka pasur gjithashtu edhe një përqafim me zotin Gjikuria dhe më pas është futur brenda ambienteve të burgut të Fierit në qelinë që do të kalojë ditët e tjera të mbetura të këtij burgimi për sa i përket shitbleris së votave i akuzuar për këtë vepër. Dhe kemi mbërritur në fund të News Hour, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në ABC News.pl për të informuar në korale, lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit, nga vendi, rajonit e bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ndajmë këtu.